Mirë, do të flasim për aktivitetet kulturore që do të mbahen në Tiranë. Violinistja Laura Lozi, dirigjente Elda Laro dhe Orkestra Simfonike e Forcave të Armatosura me 1 mars në orën 19:00 ju presin tek Teatri i Operës dhe Baletit për të shijuar një koncert me muzikë të bukur dhe të zgjedhur. Por për të mësuar më shumë për këtë koncert, me mua në studio është Arben Skënderi, drejtori artistik, si dhe disa nga artistët e tjerë që do të jenë në këtë mbrëmje të veçantë në Tiranë. Mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, zoti Skënderi, çfarë është ky aktivitet? Si do organizohet? Orkestra Simfonike e Forcave të Armatosura, që është një formacion tashmë instaluar në mjedisin muzikor shqiptar me aktivitet të plotë dhe të pasur, vjen këtë herë në Teatrin e Operës dhe Baletit me një koncert shumë special, me dy vepra madhore, koncerti për violin i Nikola Paganinit, numër 1, që jo do ekzekutohet tashmë, por publikun e ka parë akoma. Nga Laura Lozi mjeshtrisht, që na vjen nga Vjena, dhe është një koncert që në memorien time nuk është luajtur ka pak në 30 vjet në Shqipëri, pra është një risi, sepse është një koncert tejet i vështirë, dhe për violinistët, kështu që duhet na vinte Laura që ta interpretonte, dhe koncertin numër 5 të Aleksandër Peqet, që është një premier botërore, që luhet nga pianisti francezi shumë i njohur në skenat evropiane Pascal Gallet, që është me ne këtu, dhe kemi kombinuar pra këto dy vepra madhore të epokave të ndryshme për të sjellë publikun datën 1 në orën 19:00 të Teatrit të Operës dhe Baletit me Orkestrën e Forcave të Armatosura. Pra, një nga Vjena, një nga Franca, bashkohen në Tiranë. Po, bashkohemi të gjithë në Tiranë, pra siç e shikoni që muzika na bashkon, na bën gjithëve së bashku, muzika e bukur, muzika e mirë, arti kualitativ, po, na sjell këtu gjithëve së bashku. Kuptoj. Laura, si ndjesh në këtë koncert në Tiranë? Është i pari apo ke vende të tjera? Jo, unë karrierën time e kam filluar që prej moshës 7 vjeçare këtu, koncertin e parë që kam dhënë te Teatri i Operës përsëri. Po si fillim për këtë koncert dua të falenderoj veçanërisht drejtorin e OSFA Arben Skënderin për ftesën dhe për mundësinë që të luaj me një orkestër profesioniste dhe me student të rinj dhe shumë virtuoz. Dhe të luash këtu në Tiranë, unë si solist e kisha disa vjet në fakt pa luajtur, por është gjithmonë një emocion i veçantë të jesh në shtëpi dhe të presësh në fund ato duartrokitjet shumë të ngrota që më jep Tirana. Prej sa kohë jeton në Vjenë? Prej 5 vjetësh. Prej 5 vjetësh. Jetoni me familjen, jeni në shkollë? Unë jam duke mbaruar studimet, momentalisht në master, dhe po gjithmonë mendja më rri këtej. Kjo është gjë e mirë, në fakt, në këtë kohë ku të gjithë e kanë mendjen andej. E vërtet, po nuk më ndahet zemra nga Tirana dhe dua të kontribuoj sa më shumë në vendin tim për sa ka mundësi. Është kjo një nga pjesët e tua të preferuara që do të luash apo të tha Arbeni që këtë du të luash edhe? Ja, ja, e zgjodha vetë, e zgjodha vetë. Po, është një nga pjesët më virtuoze për violin. Po, edhe më të vështira, sikur. Po, nga më të vështira dhe jo vetëm për violinistin në fakt, po edhe për orkesën dhe për dirigentën dhe dua ta falenderoj Elda Laron që po bën një punë të mrekullueshme me orkestrën dhe me koncertin dhe them se publiku do kënaqet vërtet kur ta dëgjoj. Shumë interesante, do na bësh edhe përkthyesin. Patjetër, më shumë kënaqësi. Mirë, është hera e parë që vjen në Shqipëri. Second time, c'est la deuxième fois. Bonjour, merci faleminderit pour votre invitation. Është hera e dytë që vjen në Shqipëri, ka ardhur 15 vjet përpara, ka luajtur po me orkestër në një koncert të Chopinit në Tiranë dhe të vjen mbas një dekade gjysmë dhe gjen ja lutem. Të transformuar dhe mjedisin dhe gjitha. Tani në këtë shfaqje çfarë do luaj? Vous interprétez quoi? Alors, je vais jouer do të luaj le concerto. Concertin? Numéro 5, concert numéro 5, compositeur Alexander Peqet, compositeur shqiptar. Et ce sera une création mondiale. Dhe do të jetë një premier botërore e këtij koncerti, luhet për herë të parë në botë dhe në Shqipëri. Puisque ce concerto n'a jamais été joué encore. Ky është luajtur në asnjë vend, është hera e parë që publiku ta dëgjoj. C'est une création vraiment. Është vërtet një krim nga e para. Je tiens beaucoup à féliciter les jeunes de l'orchestre. Dua partitë të falenderoj shumë të rinjtë e orkestrës Forcave të Armatosura. Vraiment parce que vërtet sepse le jeune chef aussi Arlène. Dhe Arlène Nicole, dirigjentin e ri të orkestrës. Arben Skënderi bien sûr pour toute son organisation.
mais c'est très important puisque chaque musicien sont investis. Il y a une excitation artistique puisque c'est la première fois qu'on va jouer ce morceau. Il y a une excitation artistique, ça veut dire pas que l'autre que Dieu a dit depuis longtemps. Il y a une inquiétude, il y a un stress. Quand il y a un stress, quand il y a un pas sûr, directement. Le public. Si tu apprécies le public ou si tu. Cette œuvre. Prêche ni ni que a eu plus de beaucoup par ce chat ce public. Et nous sommes tous ensemble. Mais c'est. Le dîner dit bas que je me rends compte. Ça sera un grand événement. L'autre ni artiste chipnar est une chose très beaucoup. Edhe unë një nga pyetjet që po mendoja ndje do kemi në një pjesë nga artistët shqiptarë. Po justement fait quand on joue des compositeurs albanais, en fait ce que les fait collaboration est vraiment bien et c'est ce que je me demandais hier, est-ce qu'il y aura des pièces albanaises quand on se au téléphone. Ça je t'ai pour que elle loigne française. Et le fait qu'un grand pianiste français participe à cette création, je trouve ça très valeureux. C'est sur avec cette pièce. Qu'est-ce qui t'a attiré? Pourquoi tu as choisi ça en fait? Pourquoi tu t'es impliqué là-dedans? Je vais vous dire. Dans la musique de Petschi. Dans la musique de Petschi, il y a une dimension mystique et spirituelle. Ka promesa mystique et spirituelle, thot Brenda. Qui met aussi en valeur. Qui vendos une part. Les bases aussi folkloriques. Bases folkloriques. Te vend du tout, thot bases folkloriques. Petschi. Ce compositeur a écrit ce concerto en hommage aussi à Mozart et à Bach. Et qu'a choisi tout ce concert, donc il brûle hommage et à Mozart et à Bach ou autre, avec des musiques folkloriques. C'est un lien entre votre culture et la culture aussi. Est une idée de nous, autant de notre culture avec 29 tiers de culture historique actuelle. Autriche, c'est qu'il y a une chute passe. Que mi, chauffe Brenda ne veut pas ne pas chauffe mais Austrie, Allemagne. Et Petschi a demandé à un pianiste français de créer son concerto. Et Petschi il cherchait un pianiste français, sot, pra është një patchwork, është një përzierje kaq e bukur thot kulturës së ndjesish, prandaj edhe ja ka kërkuar një pianiste francez për ta luajtur këtë vepër. Dans cette collaboration que permet l'Europe aussi et c'est magnifique. Ky është bashkëpunimi që për që në Europë ndodh në gjithë sensat thot edhe në muzikë është njëta gjë. Toute cette mixité culturelle qui fait une force extraordinaire. Gjithë ky mix kulturor thot që e bën forcën tonë në Europë, thot e bën forcën e bashkëpunimit tonë në gjithë sensat. Është parë që luan pjesë nga C'est la première fois que tu joues un compositeur albanais? C'est la première fois que je joue un concerto contemporain de musique. Është la parë që luaj një koncert kontemporan të muzikës shqiptare, ose pjesë të tjera kam luajtur, po të shkruajtur engas kontemporane 2023 era la parë që ndodh. Është shumë interesante. Si po përshtatesh me të rinj shqiptar, sepse ajo që e bën edhe pak më të veçantë këtë orkestër është se janë La collaboration avec les jeunes albanais, avec l'orchestre des Forces armées, avec cette formation comme ça, tu te sens bien? Comment tu t'adaptes avec ça? Je dois vous dire que le premier jour, c'était très difficile. Parce que l'orchestre doit écouter la partie du piano. L'orchestre doit écouter la référence à tes vêtements pour cette pièce pianistique. Et l'orchestre ne connaît pas toujours la partie du piano. Nous avons avancé depuis vendredi pendant trois jours. Et hier, je peux dire que nous sommes prêts. Vraiment. Donc, je suis très impressionné sur cet orchestre dont la facilité et la rapidité où ces jeunes musiciens albanais changent une œuvre et donnent une version professionnelle. C'est incroyable. Një energji shumë e bukur që ndesha këtu. Por edhe për ata nuk është e thjeshtë të kenë përballë një profesionist që vjen nga Franca. Pour eux, ce n'est pas facile aussi d'avoir un pianiste de calibre en fait, qui vient de France, etc. Je vais vous dire, lorsque j'ai joué pour la première fois, devant les jeunes, ils étaient... Ils étaient... Et c'est là où, je dirais, Laura est plus jeune que moi, mais le travail d'humilité et de modestie dans les rapports avec les gens est quelque chose d'extrêmement important. Les jeunes sont là pour apprendre. Les gens plus expérimentés sont là aussi pour apprendre. Si po përshtatesh ti me të rinjt, si po shkon provat për finalen e madhe?
Po, siç tha dhe Pascal, në fakt në fillim ishte pak e vështirë derisa u ambientuam, edhe dje ka qenë një provë fantastike, gati për koncert. Dhe është ndjesie veçantë sepse shumicën e orkestrantëve aty uni kam miq, shok, koleg dhe i njoh që nga fëmijëria. Dhe tani që më mbështesin dhe më shoqërojnë në këtë koncert kaq madhështor, është ndjesie veçantë. Të duk më mirë kësaj herë Tirana apo? Tirana gjithmonë ka një ndryshim të vogël, po kisha nga ana artistike, se u duk sa kohë sikur të paktën kjo klasikja sikur s'po preferoj shumë, njerëzit sikur u tërhoqën pak, më shumë kalonin kohë me të që ne konsiderojmë tallavan. Një muzikë tjetër. Një muzikë tjetër. Po them se nuk është se ishte faji i Tiranës, po edhe nga pandemia në gjithë botën koncertet ndaluan, edhe ishte pamundur që të shkoje të vizitoje operan edhe aktivitetet artistike. Po tani them se po rifillojmë avash-avash edhe më fort se kur. Zoti Skënderi, si duket provat, ke atë stresin, tensionin, çfarë do të ndodhë me datë një koncerti? Nuk është stres, është gjithmonë një angazhim. Pra, gjithë ideja që çdo herë që vjen, çdo koncert që vjen, ne marrim shumë seriozisht dhe duke marrë shumë seriozisht ka impenjimet e veta. Që nga muzikanti më i fundit, s'ka më të fundit, që nga muzikanti më i thjeshtë dhe ke personat që organizojnë. Dhe kjo e bën atë gjën që krijohet kjo magjie që po flasin të dy artistët, që krijohet kjo ngjizje ndërmjet të ftuarve se nuk njihen, janë ca njerëz që nuk njihen, deri dje nuk njiheshin. Dhe nëpërmjet muzikës në një kohë shumë të shkurtër, ato jo vetëm që njësojnë gjuhën e komunikimit mes tyre, por mbi gjithë ato bien dakord, në fund ditë do dalin gjithë në skenë dhe në skenë janë gjithë kolegë. Nuk ka më kush të mësoj kujt çfarë. Dhe kjo është e bukur, sepse të gjithë mundohen që të japin nga vetja, të marrin nga tjetri. Dhe ky lloj komunikimi që bëhet pa fjalë, bëhet vetëm me nota muzike, krijon atë magjinë që nuk pikërisht nuk shpjegohet dot më me fjalë, po nganjëherë them gjithmonë edhe për publikun, është shumë interesante faza e përgatitjes sesa faza e koncertit në vetvete. Koncertit i shijon një moment, përgatitja ti shef një proces dhe aty na mëson gjithë gjithçka dhe mua për ditë, që bën 50 vjet karrierë dhe prapë mësoj nga çdo situatë e vogël që vjen, nga çdo artist, nga çdo i ri, nga çdo dhe po kjo është një orkestër që e ka marrë, domethënë është futur në të mjedisin shqiptar kaq seriozisht sa vërtet dhe kur i ballafaqojmë pse është herët për ta dhe me solist ndërkombëtar siç e tha dhe vet në shumë pak kohë nuk dihet më kush është kush dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe për ecurinë e tyre po edhe për bërjen e gjërave eventeve në fund ditës. Të me datë 1 mars? Me datë 1 mars, ditë e mërkurë, në orën 19:00, në Teatrin e Operës dhe Baletit, ftojmë gjithë kënd që ka dëshirë ose kuriozitet ose të dua bash. Është me ftesa, domethënë është hyrje, nuk është me bileta në sensin e pagesës, po është me ftesa sepse vendet janë aq janë. Ne kemi këtë materialin, ta dëgjojmë pak që njerëzit pastaj të dinë se çfarë do të dëgjojnë më shumë në. Është Laura. Pam një pjesë, pasioni për violinën? Po, tani e kam dhënë dhe një intervistat e tjera që kur kam qenë e vogël, më kam thënë prindri që kisha një violin lodër dhe kisha shumë qef, edhe kështu që vendosën të më fusnin për violin, duke qenë se edhe prindit janë muzikant. Pra e paske në familje. Laura është nga ato rastësit, jo rastës, duhon, dardha bie në dardhë. Është familje artistësh, jo vetëm familje ngushtë, po dhe më gjërë, apo gaboj. Dhe kështu që si e tillë, është rritur në atë mjedis, dhe nuk është rastësi që një moshë kaq të re, është tashmë një historisë ndërkombëtare, mos u skuqti, se them unë, po kjo është e vërteta, sepse për një njerëz që bën më tepër aktivitetin e vet jashtë vendit sesa brenda vendit, pra na vjen këtu si e ftuar, kjo është gjë fantastike se kemi dhe të rinj të tjerë, duhet mi promovu të gjithë, por Laura është nga ato të rinjtë të ardhmes. Unë jam shumë i kënaqur sepse në çdo sektor ne themi e kemi një, e kemi edhe një tjetër, e kemi edhe një tjetër, se vazhdimësia na intereson. Absolutisht. Është shumë e rëndësishme. Edhe këtu mund të sillesh ti promovosh të gjithë, këtë televizion është i hapur, edhe shumë faleminderit. Fakt është kënaqësi të nderë edhe për ne, promovojmë edhe më të rinjt. Shumë faleminderit. Mirë, kam edhe një pyetje për Pascalin, po sa i përket si një artistët shqiptar, sa i një
ne kemi shumë. Tu connais des artistes albanais, donc c'est quoi ton approche par rapport aux artistes albanais, si on a, tu connais auparavant, si c'est vraiment un contact comme ça? Mais déjà, je connais M. Skanderi, qui est un éminent violoncelliste. De la préfète? Entre autres, nous sommes rencontrés en France, et puis après, on a travaillé ensemble aussi. Ne veni femi për shumë shumë vite pranë dhe kemi bërë shumë koncerte bashkë, kemi punuar shumë bashkë. Si vous voulez, je répète ce qui est pour moi le plus important, c'est la création de concerto de Peçi, donc vraiment accepter cette invitation de la part du compositeur. Shumë rëndësishme thot dhe në rastin konkret, fakti që unë që ne pranojmë një ftesë nga një krijues shumë rëndësishme, thotë kështu procesi i njohjes është gjithmonë më i kompletuar. Il y aura d'autres projets dans le futur. Et même avec ce compositeur, avec ce compositeur, pour des artistes tiers, je ne sais pas. Monsieur Skanderi m'a aussi invité pour aussi, en quelque sorte, collaborer avec l'orchestre, mais en même temps, peut-être aussi, quelque part, aider un peu l'orchestre dans le répertoire de musique contemporaine. Është një, është një ftesë që më ka bërë Arbeni thot për të luajtur këtë koncert, por është gjithmonë një ftesë, unë e kuptoj, thot, është një ftesë e dyfisht edhe për të dhënë një kontribut muzikë kontemporane. Të gjuka që të re, pra një lloj kontributi edhe për orkestrën. Parce que tout ceci n'est pas innocent, vous savez. Asgjë këtu nuk është kaq innocent, thot. Peçi m'a choisi, je suis le spécialiste mondial d'André Jolivet, qui est un grand compositeur français. Por thot ky po ta themon është Pascali është se ka referenca për kompozitorët në botë. Për André Jolivet, që është një nga kompozitorët më të mëdhenj francez shekullit të kaluar, pa shekullit të 20. Ky është i vetmi që është referenca pianistike e gjithë veprave integrale të këtij kompozitori, që edhe jo vetëm i ka regjistruar, por ke ky bazo për t'i luajtur të tjerët. Pra secili ka nga një kështu dhe ky është Pascali është për Jolivet është numri 1 në botë. Mon maître au Conservatoire National Supérieur de Musique de Paris. Ish mjeshtri im që ka qenë pedagog im në Konservatorin Superior të Parisit. Était Yvonne Loriot, la femme d'Olivier Messiaen. Ka qenë Yvonne Loriot që ka qenë bashortja e Messiaenit, që kompozitori i shekullit kaluar francez që është emblema. Pra janë gjithë këto lidhje me artistë ndryshëm, me kohë të ndryshme, me personazhe ndryshme që bëjnë një artist. Që krijojnë që ka masi dyshim që shqiptarët zgjedhin gjithmonë më të mirin. Je aucun doute que les Albanais ils choisissent toujours le meilleur. Je sais, en tout cas, je suis très très honoré. Jam shumë i nderuar. Et je répète aussi une chose. Edhe po them edhe gjë tjetër thon. Je suis très impressionné de l'engouement, de l'énergie. Energjia dhe nga dëshira thot pozitive që tous ces jeunes musiciens. Të gjithë muzikantë rinj shqiptar en Albanie qui ne jouent pas, excusez-moi, toujours sur des instruments de grande qualité. Të cilët thot kanë dhe vështirësitë e tyre që të cilët nuk luajnë gjithmonë me instrumenta me një cilësi të pranueshëm, thot, megjithatë. E malgré ces difficultés. Megjithatë vështirësi, thot. Il joue, il s'investisse. Investojnë dhe bëjnë muzikë kaq të bukur, thot, pa çka se pjesa infrastrukturore e gjës është gjithmonë çik me problem. Ce serait un bel exemple à donner pour certains, on va dire certains orchestres européens ou dans le monde entier. Mes collègues amis musiciens se plaignent toujours un petit peu. Është një shembull shumë i bukur thot për orkestra të tjera europiane thot, të cilët thot kanë mjete dhe mundësira shumë më të bollshme se këta dhe qahen gjithmonë, qahen s'na bën kës kur duhet vinë këtu ta shohin me çfarë bëjnë muzikë shqiptare thot. Voilà. Pra sa të është kualiteti i veglave muzikore, çfarë sepse ne që jemi shikues na duke njësoj. D'où l'importance, c'est important sur l'équipement, parce que nous, en tant que spectateurs, on a l'impression que c'est la même chose. Certes, oui, mais pour le musicien, c'est peut-être pour le musicien, c'est plus difficile. Je dis qu'à m'investir, d'arriver à sortir, même Laura pourrait en parler, d'arriver à sortir un bon son avec un instrument qui n'est pas très bon. Ndjeni një tingull bukur me instrument që tashmë nuk është adaptuar për këtë gjë. Dhe ai prandaj ka është një diçka që gjatë provave kemi hasur, tha si është e mundur ta që këta muzikant me këtë lloj pajisje të nxjerrin këtë lloj tingujsh. Pra këta e vlerësojnë jashtë mase dhe është për t'u vlerësuar në fakt. Dhe është për të na dëgjuar dhe njerëzit që kanë mundësinë për të investuar. Pikërisht prandaj e bëra këtë pyetje, që ata kuptojnë që violina nuk është njësoj, se mjafton që duket si violinë. Për të investuar në pajisje sepse për sa kohë këta hecin baraz paralel për duke na çuar në nivel europian, por flasim për në nivel europian, ne kam thënë këtu dhe në vende tjera, që nëse ka një fush ku ne jemi me kokën lart dhe jemi vërtet europian,
në të gjitha sensit është pjesë e artit dhe kulturës. Pra ju shikoni fare mirë që këtu vjen një pianist francez, vjen Laura nga Vienna, të rinë në Tiranë, ngjizen së bashku dhe kanë një nivel europian kur luajnë. Në fusha të tjera ku ndoshta investohet shumë më tepër, ne nuk e kemi këtë, jemi shumë larg akoma. Ktu ku e kemi, harrojmë në thojza të investojmë, duhet me investu sepse ky është komunikimi që kemi me Europën ku do të shkojmë. Dhe ky lloj komunikimi, kjo urë duhet mbajtur artin dhe kulturën vetëm këtë mund të shesim. Jo në sensin negativ. E kuptoj, sigurisht. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Edhe një pyetje, veprën e Peçit do ta luajnë në vend tjetër? Ka ndonjë plan përveç se në Shqipëri? L'œuvre d'Alexandre Peçit, vous avez des plans pour l'interpréter ailleurs ou... Alors, c'est une très bonne question. Putain, chumé. Le concerto, un petit peu délicat de trouver, mais nous allons chercher. Je peux en parler, m'a demandé de revenir dans le cadre de son festival, qui s'appelle Pianodrome. Il m'a kërkuar që të rivi në Shqipëri në kuadrin e festivalit që bën Pianodrome, që është festivali i 60 vjet. Je serai un peu en quelque sorte le moteur de ce festival pour la musique contemporaine. Dhe do jem pak a shumë jem dojem çik motori për muzikën kontemporane, për pjesën e muzikës kontemporane në këtë festival. Et je devrais jouer deux de ses œuvres, do luaj dy nga pjesët e tij solo. Et en 2024, dhe në 2024, je jouerai deux sonates en France. Dhe dy sonatat e tij në Francë kanë programuar. Kjo që ka interesant. Voilà. Por Orkestra Simfonike e Forcave të Armatosura ka parashikuar brenda këtij kalendarit të këtij viti, dy deri në tre lëvizje jashtë vendit me programacione dhe kjo varet nga ne pastaj. Sigurisht me muzikë të nivelit të caktuar të repertorit ton, por ne jemi të angazhuar repertorit ton, repertorit shqiptar, repertorit i zakonshëm, informacione simfonike. Duke futur brenda gjithmonë dhe ne e kemi thënë dhe po e bëjmë që në çdo koncert tonë do kemi të paktën një vepër shqiptare. Nuk ka nevojë minutazhi, nuk ka nevojë sasia, cilësia, por mendoj që çdo artist aktiv duhet të kontribuojë në muzikën në krijimin e muzikës vet. Në qoftë se nuk e bëjmë sot, nuk e mbjellim sot, pra nuk do korrim dot gjë nesër. Dhe asnjëri nga ne të tre, edhe ai, nuk na falet që mos kontribuojmë sot për muzikën që shkruhet sot, që brezat e nesër ta gjykojnë. Disa një pjesë do ta hedhin plera, një pjesë do ta vazhdojnë dhe ata, dhe kështu është stafeta. Ai kuptoj. Ai është në rregull Beni, po ne. Ne edhe ne provojmë. Ne bëjmë maksimumin që secili në atë nivelin e vet mundohet të kontribuojë. Laura, planet e tua pas këtij koncerti, ke koncerte të tjera të planifikuara? Po planifikoj një për në prill, recital me piano, me pianistën Fjord Avezi. Dhe pastaj të shohim, kam disa konkurse. Mirë, sa i përket pjesëve shqiptare, si? Unë kam luajtur... I luan edhe? Pjesë shqiptare, kam luajtur në Serbi, në Maltëzi, edhe këtu, kanë shkuar shumë mirë, ka pasur shumë sukses. Në Serbi e kuptuan që ishte pjesë shqiptare? Po, pa tjetër. Natyrisht. Pa tjetër. Dhe e kam luajtur disa herë më tje. Prandaj është dhe kjo pjesa që e tha dhe Arbeni që muzika na bashkon gjithë dhe nuk njeh kufi. E vërtet është. Edhe një pyetje fundit, me bileta, pa bileta, si do jetë hyrja edhe një herë për gjithë ata, sepse kam përshtypjen ka shumë njerëz që e pëlqejnë, por që ndoshta edhe nuk e dinë. Në datën 1 mars, ditë e mërkur, ora 19:00, Teatri Operës dhe Baletit, hajdeni më mirë të ulemi në përshkallë, se sa mos vim fare, është pa bileta, hyrja është e lirë dhe pjesa qendrore është me ftesa. Ju falenderoj shumë. Faleminderit ju. Ju uroj shumë suksese edhe në këtë koncert, por edhe në të tjera, edhe të vini sa më shpesh në Shqipëri. Shumë faleminderit. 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 Kënaqësi. Mirë, ne do shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.